Ani mund gjesë këto transparence, duke që mund ketë dhe probleme korruptive. Çdo lloj procesi, çdo lloj procesi vendimmarrje duhet kaloj patjetër në transparencë të plotë, në komunikim me qytetarët shqiptar. Jo më kur bëhet fjala akoma më shumë kur bëhet fjala për mjedisin. Nuk ka vend në botë që mund të cënojnë sa do pak mjedisin dhe të merren vendime nga një kasë caktuar njerëzish pa marrë mendimin e qytetarëve që jetojnë atje. Banorët e kësaj zone e shohin si shqetësim ngritjen e këtij impianti të vjetër. Ja bën më të vështirë jetën atyre, kështu që ata janë shumë shqetësuar për mbarëvajtjen e këtij procesi. Një vend si Shqipëria me rreth 3 milion banorë është ka pothuajse pa mundur të ngrejë kaq shumë gjeneratorë, sepse ka vende të tjera shumë më të zhvilluara, si Gjermania, Zvicra e tjerë kanë një numër më të pakët. Kamitaliste, me këtë jep një mesazh në mbështetje të shoqatave kamitaliste dhe gjithë qytetarëve shqiptarë. Thash që ne këtu jemi pak në mënyrë simbolike, por në kardë dhe jemi shumë të erë, dhe jemi jo vitës e këtu e inqeneratorëve dhe jo futës e këtu e në Shqipëri.